Ardhja e turistëve të huaj këtë vit duket se ka nisur më herët, duke dhënë shpresa se ky sezon turistik do të jetë i mbar. Kjo ka qenë më e dukshme në sitet e njohura turistike në qarkun e Fierit, e veçanërisht në parkun arkeologjik të Apollonisë. Janë me qindra vizitorë të përditshëm në grupe apo familjarë që vizitojnë qytetin antik, objektet e kultit që ndodhen brenda tij si dhe shijojnë bukurinë e natyrës në këtë stin. Madje turistët e huaj janë bërë më të shpesht edhe brenda në qytet. Dy të rinj gjermanë, të cilët udhëtojnë me bicikleta, japin përshtypjet e tyre të para nga Shqipëria dhe vendet e vizituara. Ajo që më bën më shumë përshtypje janë njerëzit, janë shumë të sjellshëm dhe të hapur. Gjatë udhëtimit kemi tokur dorën me shumë njerëz, fëmijët na përshëndesin. Natyra është e bukur, do shohim si do shkojë udhëtimi deri në fund, patjetër që do t'u sugjeronim si vende dhe shokëve tan. Pardi erdhëm në Shqipëri. U nisëm nga Greqia me bicikleta për të ardhur në Fier. I gjithë udhëtimi ishte me bicikletë. Natyra, nga sa kemi parë deri tani, është shumë e bukur. Lumi vjosa ishte diçka fantastike, ndërsa edhe ky qytet na duket mjaft tërheqës. Tashmë është fakt se sezoni veror nis më herët duke sjellë me vete më shumë gjallëri dhe aktivitet ekonomik në zona turistike të qarkut të Fierit.